Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Gjesti publikon foton e re, mungesa e Eglit merr vëmendje. Fituesi i edicionit të katërt Gjesti, natën e brëndshme ka shkuar në vendlindje Pavlan të Kosovës. Ai është fotografuar ku shihet duke konsumuar ushqime tradicionale. Për t'i vënë pikat mbi i, ka ndarë një selfie ku shihet krah Sara Hoxhës dhe Leda Hysës. Sigurisht, ndjekësit kanë pritur që ai të publikojë foto me Eglin, në shenjë dashurie që ai ka treguar gjatë qëndrimit në shtëpinë e famshme, por deri më tani ai nuk ka publikuar asnjë foto me Eglin. Ky veprim bën të dyshojë të gjithë që çdo gjë ka marrë fund.